Ευχήσουμε καγοντήτω ρεβε κομμούνεν εκλίνος μερεφήν. Να το κομμούνιαν σκατρούαρ σύμπτωπι πόλα καμπέτουρ πακόλιν. Μπερσα δομπίλι σιου αβέλη κρίκη καλιάνε δε πάνε ζει στον πανόρθα τσάι κομμούνε. Προβλήμε σου νου καν προφοντούαρ ασπερ κρέτσι τεπάσι. Μπερσα ζουρτάρ τε κυβερίς νου καν προτζίζω ρεφ μάσα δε σε δότην δερμάριν φορτον της μουάτνο σανίνιν εδόματα. Nga era e fortë në goditur edhe komune e Kinës dhe fshatrat rreth saj. Edhe këtu janë shkaktuar vetëm dëmë materiale, pa viktima në njerëz. Ndërkësh në fshatin Budisajs, më së shumti ka përstuar shkolla filore në Tereza, të cilës i është dëmtuar kulmi dhe o gjaqet. E si shkaki kësaj ka gjasa të mos njës mësimi të martën. Shkolla shumë të mëtume dhe në vjeku o gjaqet. Pastaj ku një e shkam të edhe shkëndar në për bashkullës dhe pastë tash të nëzonë pa shumë kese në ashtë jeshtë e filloj në rëndësimi edhe këto në të dhijas në të kushtë asë në skemi në të jeshtë në majhë nësim. Më let nga era e fuqishme, nuk ka faluar asë shati stup, këtu janë shkatruar shumë shtëpi. Shtylla elektrike dhe lisa të tërë janë shkullur me rëndë. Kanë dhullë ka ora 2 nade, të fanë e finë nade, të dhe pare ka rohë më shpore që pak në shpinet 24, të hek dhe se një nade, të fi pare ka ardhë një finë shpët nade, e ka rohë në shpallë të shpjove, ka fi dhe se një nade dhome, dhe si të shpinë e dhome të kanë dhullë, ku një dara dhe ka të kukrejt, ku gjithë kuë të ka dhullë që e një të mund, po kanë shumë të një nade. Në anën tjetër, drejtori për shërbime publike dhe emergjente Esat Rati ka thënë se ekipet kanë dalë për të bërë vlerësimin e tërën dhe do dalin me rezultatet e dëmëve, por me bugjetin që e ka që komun është e ka mundur të mbulohën dëmët. Në përgjithësi komunat në vetë Kosovës fonde emergjente nuk kanë, kështu që fonde emergjente të kërpojnë nga qeveria. Kemi pasë raste edhe në vitin e kaluar që kemi kërkuar ndihmë dhe na kanë dalë ndihmë në qeveria. Shpresojmë që edhe në këtë rast do të na dalë ndihmë qeveria me fonde emergjente.